Ramadan Reka tk. Përshëndetje për stafin drejtues të Radio Yjeve, më të madh në kombit, ky është një njeri i madh për kombin shqiptar me vlera atdhetare dhe kombëtare me një zemër të mirë e të pastër me gjak shqiptari e ky i madhi e paske sjellur fjalë të mëdha mor Dani hiç s'i ka merak fjalët e mëdha po do e lexoj do e lexoj rri pa merak me gjak shqiptari e ky i madhi është Agron Gojë Shabani e pa harruar dhe Shqiponjën dykrenare që është e palodhur dhe dhe paprituar në valët e Radio Yjeve kjo Shqiponjë është DJ Burushja pa harruar dhe DJ Kushtrimin DJ Trilonin e pa harruar thotë bashkëpunëtoren tonë të mrekullueshme Shpresa Thaçin e përshëndes edhe Linda Demakun Përshëndes thuhet dhe poeten e madhe të kombit shqiptar që poezitë e saja bëjnë bujë kombin shqiptar dhe në valët e Radio Yjeve pa harruar edhe motrën time të madhe që është zemër mirë shpirt bardhë humanitare si Nënë Tereza e dytë e kjo motër është Violeta Kallja pa harruar dhe motrën time Sofie Kadriun, njëherit i përshëndes edhe të gjithë dëgjuesit e mrekullueshëm dhe konstruktiv që unë dëgjues i quaj qershia mbi torte, me respekt nga unë Ramadan Reka Kopenhagë Danimarkë. Besoj që ndari kënaqur me leximin dhe tani dua të.